Një kryetar shteti që e parafituron veten si një vojëkush me kravat mbi çatinë e ambasadës Bashkimit Evropian dhe që e imagjinon ambasadën amerikane si topin ku vendos gjoksin e tij prej mit sokoli me kostum banjeri. Si mund të ketë Shqipëria e sotme? Një kryetar shteti që arrin thot në konferencë për shtyp se zgatit përballet me testin e shëndetit mendor. Çka në fakt nuk ja ka kërkuar askush, edhe pse askush nuk ka mbetur pa pyetur veten se mos vallë ky njeri është realisht i ikur nga mendja e kokës. Por kjo pyetje nuk çon askund, madje mund të çojë në drejtim krejt gabuar. Smundja e vërtet e këtij kreu shteti të futur në qorsokaku në inatit pa krena është ajo e atij personazhi Dostojevskit, i cili gënjen veten për të gënjur të tjerët.